Skandal në shkollën Hysen Malko në krye kujt të divjakës, mësuesi kujdestar 63 vjeçari Demir Hoxha ka përdhunuar nxënësin e tij 12 vjeçe. Ngjarja e përsëritur është mbajtur e fshehtë nga e mitura, por është zbuluar nga familja për shkak se 12 vjeçaria nuk pranonte të shkonte në shkollë. Familjarët e të miturës thonë se janë të tronditur nga ngjarja dhe presin dënimin e mësuesit 63 vjeçar. Unë s'na tregoja prindërit të din, unë zgjia zgjia. Ti si gjyshe nuk di asgjë, e? As kaq, nuk di. I tregoj vet vajza prindërve? Po, prindërve. Sa themi ne ata, juan ata e din, e vështim asgjë. Po ti shtan kuar mparë, mund do ishte bërë mparë kjo gjë, nuk do të shenjë lu deri sot. Po kur do të shkojë sa vajza? Pa dina fa, di fa. Shenja të dhanë tani, edhe nuk ka shkuar. Vajza tregoj vet? Po tregoj vet. Po sa kohë kishin? Do të shta mund të ketë depresion ditën e parë edhe tregoj të dytën që nuk pranoj ditën e shkollë. I ka thënë që pse i ke treguar prindit. Që ka qenë Mësuesi nuk e pranonte një denoncim. Zonë të dy, mësuesi me ata. Po mësuesi me vajzë. Si kishte ta mësuesi? Që pse i ke treguar? Të thash mos tregoje. Ndërkaq mësohet se në përballjen mes tyre në policinë e Lushnjës, 63 vjeçari ka thënë të miturës: "Të thash të mos tregoje se edhe po të mbetesh e shtatzën, do të të çoja unë tek mjeku për të bërë abortin." Në shkollën Hysen Malko, drejtori thotë që mësuesi i fillores nga Zharneci, me 43 vite eksperiencë mbi supe, ishte tip i qetë dhe askush nuk mund të dyshonte se kishte prirje pedofilie. Jam i shokuar nga kjo ngjarje. Në shkollën tonë deri tani s'ka ardhur asnjë nga prindrit, asnjë ankesë, as policia, asgjë. E njoh si një mësues të mirë, që ka punuar, shikon dhe vetëm punën e vetë. Ishte i përkushtuar ndaj klasës dhe punonte. Ishte disiplinuar. Nuk ta hipte për shtypin fare, për shembull që të bënte në një veprim të gabuar. Sipas të dhënave zyrtare të policisë së Lushnjës, 63 vjeçari ka kryer marrëdhënie seksuale me dhunë në mënyrë të përsëritur me vajzën e mitur me iniciale AK në janar dhe në fund të majit, duke shfrytzuar detyrën si mësues kujdestar i saj në shkollën 9 vjeçare të Kryekuqit. Abuzimi ka ndodhur në ambientet e kësaj shkolle. Mësuesi Demir Hoxha akuzohet për marrëdhënie seksuale me dhunë me të mitur dhe shpërdorim detyre.